e she rrugën e mirë, torë nësa dush, s'kan bereqet, nuk gëzojnë vend, s'di që ka me ble, s'din ku me investu, shkojnë anej, shkojnë knej, shkojnë në përvene ku s'duhet me shku. Ka shpijen e mirë, ka kirin e mirë po s'është rahac, ka hub bereqeti. I ka hub bereqeti jetës. Pse i ka hub bereqeti? Për shkak se Allah thotë wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kush ja kthen shpinën e udhëzimit tema i ka me pas jetë vështirë, nuk ka thonë jetë fukarallëkut. Por aki ka të gjitha të mirat e Allahut. Mirë po, edhe përkundër që i ka të mirat e Allahut përpara, është sikur se mu kanë fukarallëkun më të thellë. Fa inna lahu ma'ishatan danka, do ka me pas jetë të zëmt ose të ngushtë. I ngushtohet shpirti, edhe i ngushtohet frymorja edhe nëse on pallatin më të madh. Edhe i duket që është i vetëm edhe nëse është mesin e miliona njerëzve. I duket që është më i përbuzën, më i nënçmuar edhe nëse tjerët e çojnë qiell. Pse ka humbur bereqeti? Sepse ky ka një problem që nuk ka dashur më u liru prej tij, ato janë gjunohat.